Me rrezikshmëri të lartë, kush është shqiptari I shumë kërkuar I ekstraduar nga Londra? Ekstradohet nga Londra, shtetasi shqiptar Genti Andoda, 41 vjeç, lindur në Tiranë, I arrestuar pak më parë në Britani. Fal bashkëpunimit mes Interpol Tirana dhe Interpol Manchester u bë kapja dhe arrestimi në Mbretërinë e Bashkuar me qëllim estradimi drejt Shqipërisë si një shtetasi të shumë kërkuar me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Nga specialistët e Interpol Tirana u krye ekstradimi nga Londra, Mbretërinë e Bashkuar, drejt vendit tonë shtetasit shqiptar Genti Andoda, 41 vjeç, lindur në Tiranë. Doda ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda Tiranë me vendim penal numër 416 datë 10/11/2017 ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale korrupsioni aktivi gjyqtarit, prokurorit dhe funksionarëve të drejtësisë. Gjithashtu gjykata e apelit Tiranë me vendimin penal numër 1249 datë 9/10/2017 ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale të futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin ekzekutimit të vendimeve me burgim.